drejt as nuk është korekte me palët në këtë rast me Kosovën. Po. Ndërkohë t'i kthehemi edhe një herë partive politike nga seanca e sotme, pasi përfundoi kjo seancë, sigurisht dolën me deklarimet e tyre, megjithatë pati edhe mendime të partive të tjera, të cilat thanë se nëse lëvizja vetëvendosje, e cila po e kundërshton këtë idenë e LDK-s, nëse lëvizja vetëvendosje nuk hyn në këtë qeveri gjithëpërfshirëse, atëherë nuk do të hyjë asnjë. A do të mund të bëj pa vetëvendosjen kjo? Po, nuk mund të bëhat, nëse ka mirëkuptim. Këta të PDK-s kanë reaguar në mënyrë të matur, alianca po ashtu, nisma po ashtu, mund bëhet një qeveri, por fatkeqësisht as këta nuk janë unik, dhe keni pa në tekst tash që dëgjuam, të tri palë thonë, po si fillim, po vesh duhet me analizua, çka duhet analizosh? Çka do të kërkosh ti? Nuk ke fuqi politike. Dikush i ka 3, dikush i ka 7, 6, dikush i ka 19, s'kanë fuqi politike. Por nëse bëjnë shumicën, po mirë, po me gjithate, për këte ka një rend. Rendi kushtetues është që të bëhet fillimisht konstituimi i kuvendit, pastaj fillon afati kushtetues për formimin e qeverisë. Duhet mandatin ta kërkoj, ai që ka numrat, në këtë rast partia fituese me koalicionin e saj. Po edhe nëse do ta bënin profesor, si do ta kalonin pastaj kryetarin e kuvendit, kur edhe nëse PDK-ja nuk hyn në këtë koalicion, prap i takon të propozoj kryetarin e kuvendit? Po pikrisht për atë po them, nëse nuk pajtohen të gjithë, po me këto rezerva këta, nëse nuk duhet besoj që vetëvendosja është aq irracionale, udhëheqja e saj dhe udhëheqja e saj, që të mos i kuptoj këto porosi. Këto porosi nuk janë vetëm të LDK-s, keni parasysh, janë pozitive, nuk duhet mohuar, duhet përshëndetur, janë interes të Kosovës. Megjithëse ato qëndrimet e mëparshme nuk kishin interes të Kosovës, as me ju as me ata, është në rregull ajo, se ti ke marrë detyrë, ke marrë mandat prej popullit me ata 19 deputet, 20 deputet që të bësh kuvendin, të bësh qeverinë dhe të jepsh kontribut shtetit. Po megjithatë, ama tash është kjo iniciativë. Unë nuk mendoj që vetëvendosja është aq irracionale sa të mos pranoj një formë të bashkëpunimit një marrëveshje politike e cila ndërton godin, shtëpin. Pra, pa marrë parasysh deklarimet e ndonjë individi aty, të këtyra aktivistëve, ose edhe deputetëve, ata nuk kanë fuqi politike, fuqinë politike dhe vendimarrjen politike kanë organet e partisë, dhe ato do duhet të analizonin mirë, mendoj unë, të gjitha partitë këtet, mos e zgjasin pakufisisht dimën e mi tjerë deri në kputjet perin. Dhe presin se do e bëjnë një gjë të tillë? Të analizojnë, shumë vështirë është, duke parë disponimin aktualisht, nuk duket se... Duke parë këte që e shpjeguam deri më tash, se çfarë po bëjnë këta, do me thënë s'merren vesh para asgjë, asnjëri s'shon pe, vështirë është, po e pamundur s'është. Megjithatë, është momenti i fundit, ndoshta kur duhet kuptuar. Prandaj po them duhet të reflektoj, edhe vetëvendosja, sidomos vetëvendosja, se e shumica pa te nuk munden këta me bë. Sepse s'po munden as tash ta bëjnë ata, po ta bënin shumicës, do ta bënin edhe qeverinë e pakicës, që është ma lehtë. Po as atë s'po munden. Po dhe sikur ta bëjmë, pastaj do të kenë sigurisht vështirësi në zgjedhjen e presidentit. Patjetër do të kenë vështirësi, po jo, sepse ju duhen votat e vetëvendosjes. E kanë gërçe. Ata nuk munden ta zgjedhin kryetarin e kuvendit sepse nuk e kanë atë drejtë. Është drejtë shkelje kushtetutës. Ata nuk guxojnë ta bëjnë këtë. Prandaj po them, mirëkuptimi të gjitha partive, pajtimi të gjitha me këtë formë, ose të modifikuar këtë propozim, me propozimin e disa tjerëve, bashkë, më thonë disa çështje tjera, që thash duhet t'i fusin në pako, atëherë mundet pajtohen për kryetarin, pajtohen për nënkryetaret, shkojnë qeveri, zgjedhin qeverinë dhe shkojnë puna. Pra pa pëlqimin e të gjithëve. Nuk mund të bëhet. Megjithatë, zoti Limaj, pothuajse në secilin prononcim të tij para se ty në seancën e kuvendit, po thotë se jemi afër një marrëveshje politike, do të ketë një marrëveshje politike, shumë shpejt do të arrihet kjo marrëveshje, do të konstituohet kuvendi, institucionet fillojnë të funksionalizohen, megjithatë nuk po duket asgjë në praktik ato se çka po thuhen. Është vërtet, keni drejt, nga ajo që po thuhet dhe nga ajo që po ndodh, ka një distancë të madhe. Po. Dhe po lënë përshtypje në opinion publik që dikush po don më shumë pushtetin se sa marrëveshjen. Ndërkohë që plot gojën e kanë marrëveshje, plot gojën e kanë interes shtetëror institucional. Pra, dikush don aty të ketë më tepër pushtet. Unë mendoj që atë pakon, konkretisht flasim për zotin Limaj dhe partinë e tij. Atë pakon
ligjore që ai po e kërkon, që po e qunë pako ligjore, s'është pako ligjore, jo? Mund ta bëjmë një marrëveshje të mbrendshme që mund të zbatohet mandej, pra në praktik edhe për reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore s'është ajo, po një çështje e pragut, në rregull është, mund të merren vesh ata që me vetëvendosjen që ky të mos jetë kryetari i kuvendit, ta votoj kryetarin e kuvendit, ta votoj qeverinë, por të realizohen ato kërkesa heshtazi, ti merr përsipër vetëvendosja një marrëveshje interne, por e ndershme, jo të merren vesh të mos realizojnë, dhe të realizohen ato kërkesa të nismës që nuk janë të paarsyeshme, janë të arsyeshme, ato që janë të arsyeshme dhe të shkohet përpara. Po, vetë fakti që këndej thonë, po, pakon në ta bëna i pakon kuvend, nuk s'po du qeveri. Po e mandej në fakt nuk po e voton kuvendin, nëse mund mos e votoj as qeveri. Çka do thotë kjo? Do të thotë që dikush më tepër ka, themi, pleonazme në gramatike, në gjuhë, thuhet ajo, përsëritje gjërave pa nevojë, anglezi thonë redundancy dhe fjalë në fakt premtime, por jo dhe realizim të atyre që thuhen disa herë. Do duhej, jo vetëm ai, të gjithë liderët politik të jenë ma konsistent nga ajo që thonë dhe ta bëjnë, nga ajo që premtojnë dhe ta realizojnë. U morën vesh me bisedum 2 orë gjys, nuk u marrën vesh, nuk e nënshkruan fare marrëveshje. Çfarë është kjo? Kjo është jo serioze. Pra do duhet të ishin më të këmbgulshëm, më serioz, më dashamirës ndaj institucioneve, më të përgjegjshëm ndaj votës që kanë marrë cilës do votë, sa do që ka marrë secili subjekt ndaj votuesit. Këtë nuk po e shohim sa duket, si duket sa duhet. Po, ndërkohë shohim që partitë politike vetë se po drejtohen ka zgjedhjet edhe ato lokale, por kanë edhe disponim për mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme dhe njëherë. A mendon që do të shkojmë drejt asaj, profesor? Po, unë ju thash që nuk mund të ketë zgjedhje. Megjithatë mund të dakordohen për ta konstituuar e pastaj për ta shpërbërë kuvendin. Për shkuar të gjithë zgjedhje, sepse kemi parë deri tani që edhe lëvizja vetëvendosje ka propozuar që